Burrë, djalë i ri, i cili të cilin e internojnë me gjithë familjen e vet, sepse këtu i bini me familje. Dhe pas vuajtjeve të mëdhaja, punonin këtu, nuk e di, sepse këtu ka kenë edhe vend punëve të forcume, si thonë, dhe ai njeri quhej Rrok. Gjen një copë bukë, një copë, një grimë buke, vogël, e gjen në tokë. Dhe tregon një njeri i afërm i emi, thot, e sheh atë bukë, kishte pas tha, marrë baltë, shi, sa që me futën gur të mullinit nuk e bluante dot asnjë gja. Jo dini çka do të thotë guri i mullinit, por nuk u bluante dot. Dhe i thot nanës së vet. Ata zakonisht i kanë thënë nuse, i thoshin këtë, i qet be, po e thënë tekstualisht sepse si ma kanë transmetu mu. Po është kjo të du Zotin, ma lag me tamël të gjinit që të mund të ha.